Sa i përket ligjit për financimin e subjekteve politike, sigurisht që ky ligj i rregullon disa çështje që në ligjin paraprak nuk kanë qenë rregulluara, pra i vendos disa kufizime. Mirë po sigurisht që grupi parlamentar i Lëvizjes vetëvendosje i ka dhe disa vërejtje sa i përket këtij ligji, edhe amandamenteve mbrenda këtij ligji. Pra në pikë në radhë parë kemi vërejtje sa i përket çështjes së auditimit të pasqyrave financiare të subjekteve politike. E tha këtu edhe ministri që e kemi pas dy rekomandime nga Bashkimi Evropian, njëra ka qenë që subjektet politike ti auditoj auditori i përgjithshëm dhe tjetra që kjo të bëhet përmes kuvendit. Mendoj që në hartimin e ligjit kur e ka bërë qeveria është dashur që këtë kompetencë ja lëj auditorit të përgjithshëm, sepse ashtu si auditon të gjitha organet tjera ish dashtur që të auditoj edhe subjektet politike, për shkak se nuk ka kuptim që auditimin e subjekteve politike ose për zgjedhjen auditorve për auditimin e pasqyrave financiare të subjekteve politike ta bëj një komision i kuvendit, që është në këtë rast thuhet Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike. Nuk ka kuptim që vetë partit politike ta bëjnë për zgjedhjen dhe në auditorit që do t'i auditoj raportet financiare të atyre subjekteve politike. Do më thënë, kjo është vërejtja kryesore, të do të ndalim edhe të çështja e donacioneve, është qëndrimi i Lëvizjes vetëvendosjes që këto të heqen fare nga ligji për financimin e subjekteve politike, për shkak se lihet shumë hapësirë për keq përdorime të fundeve, nëse ka nevoj të rritet edhe fondi për subjektet politike nga bugjeti i Republikës Kosovës, mirë po nuk konsiderojmë që donacionet duhet futen këtu për shkak se nuk po janë të kontrollueshme edhe po keq përdoren nga partitë e ndryshme politike, më së shumti këtu mund të them nga partia që është në pushtet. Mandej edhe një vërejtje tjetër të një nen i ligjit për financimin e subjekteve politike, ku thuhet se në rast se vërejt se fitimi i mandatit është si rezultat i keq përdorimit të fondeve, do të duhet që mandatit kandidatit të merret mandati, mirë po nuk është e precizume minë ligjë, sepse aty thot që në rast se vërejt se ka keq përdorim të fondeve, atëherë kandidatit mund të dhe të merret mandati. Mendoj që në ligjë nuk duhet lidh hapësira të tilla për interpretimet ndryshme, për shkak se nëse vërejt që ka keq përdorime të fondeve në rast të fitimit mandatit i zhdashtur që të shkruhet saktësisht se mandati, kandidatit duhet i merret mandati, mirë po mund t'i merret mandati, kjo po lënë hapësirat ndryshme për interpretimet ndryshme. Këto janë disa nga vërejtjet e grupit parlamentar të Lëvizjes vetëvendosjes saj për këtë ligjit për financimin e subjekteve politike, sigurisht që kontributin ton do t'a japim në Komisionin për Bugjetet dhe Financa. Faleminderit.